Porti Durrësit është kthyer një pikë strategjike për grupet kriminale për të trafikuar sasi të mëdha të lëndës narkotike kokainë nga Amerika Latine drejt vendit tonë me destinacion tregun e brendshëm ose tranzit të saj në vendet e tjera. Gjatë vitit 2022, policia Durrësit ka arritur të zbulojë 3 ngarkesa me kokainë në kontenjere me fruta egzotike të nisura nga Ekuadori. Në këto 3 ngarkesa të nisura në kohë të ndryshme sipas policisë kanë përshkuar të njëjtin itinerar lëvizje derisa kanë mbërritur në portin e Durrësit. Pesha totale e kokainës së kapur për këtë vit arrin në 138 kg. Shifra rekord ka kapur vitit 2021 ku gjatë kësaj periudhe janë dokumentuar në portin e Durrësit 11 ngarkesa të ndryshme në cilën vinin nga Amerika Latine. Totali i këtyre ka kapur shifrën e 1 tonë e 77 kg kokainë. Policia thot se trafikantët që sillin kokainë në vendin tonë duke u hequr si biznesmen kanë arritur të korruptojnë punojës të portit me qëllim kalimin e kontenierve në skaner. Vetëm kompania e bananave Alba Exotic Fruits ka arritur të fusë në vendin tonë 5 ngarkesa me drogë. Kokaina ishte instaluar kryesisht në pjesën e tavanit dhe në pjesë frigoriferike të kontenierit me qëllim shmangjen e kontrolleve. Një tjetër kompani në ngarkesat e së cilës është kapur kokainë është edhe Bana King, pronari së cilës është pallë në kërkim për rastin e ngarkesës me 33.5 kg kokainë të zbuluara pak ditë më parë. Rasti më flagrant është ai i vjedhjes së arkave të dyshuara me kokainë nga kontenier që ruheshin brenda portit të Durrësit me 17 korrik të këtij viti.